Mirë mbrëma, jemi bashkë në ditarin e Kosovës për sot, ku me mua Rosal Babejdo, ndër të tjera do të ndiqni. Në Kosovë bëm gjën e dur, kështu tha ish kryeministri britanik Tony Blair, i cili u rikthye në Kosovë me rastin e 25 vjetorit të çlirimit. Sipas tij, bombardimi i caqeve serbe ishte vendimi i dur. Blair u prit me nderime të larta dhe në shenjë mirënjohje u shpall qytetarin e ri Prishtinës. Kryeministri shqiptar Edi Rama mori pjesë në konferencën ndërkombëtare për 25 vjetorin e çlirimit në Prishtinë, ku përveç se nderoi figurën e rrugovës, nuk la pa ja përcjell një mesazh në distancë kurtit për forcimin e urave të lidhjes me aleatët për të mos humbur paqen. Sipas zyrës së kryeministrit, Rama është ftuar të marrë pjesë në aktivitetet e 12 qershorit, por nuk do të jetë i pranishëm. Kuvendi i botës serbe nxit reagimin e Shteteve të Bashkuara. Ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier tha se nuk pajtohen me deklaratën e Beogradit dhe Republikës Srpska, se Kosova është pjesë e patjetërsueshme e Serbisë, ndërsa ambasadori rus në Beograd thotë se koncepti për botën serbe përputhet plotësisht me vizionin e Vladimir Putin. Ju njohim më gjithësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Pas 78 ditësh bombardime që NATO kreu ndaj strukturave ushtarake serbe, marrveshja e Kumanovës e nënshkruar më 9 qershor 1999, por e hyrë në fuqi 2 ditë më vonë i dha fund luftimeve. Me këtë marrveshje që u nënshkrua nga komandanti i parë i KFOR-it në Kosovë, general Michael David Jackson, dhe i shefi i shtabit armatës serbe, generali Nebojša Pavković, Serbia u detyrua të tërheqë të gjitha fortat e saj policore dhe ushtarake nga Kosova. Më 12 qershor të vitit 1999, në Kosovë zbarkuan trupat e para të këmbësorisë së NATO-s dhe nisi largimi i forcave serbe. Kosova e shënon çdo vit ngjarjen si dita e çlirimit, ndërsa me rastin e 25 vjetorit të saj, aktivitete ka nisur që prej mbrëmjes së dieshme. Personalitete të njohura që kontribuan për çlirimin si Tony Blair e Massimo D'Alema zbarkuan në Kosovë. Me rastin e 25 vjetorit të çlirimit në Prishtinë u mbajt sot konferenca ndërkombëtare Rrugova dhe Perëndimi, ku shtuar figurës së Ibrahim Rrugovës. I pranishëm më të ishte kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili nderoi lart figurën e Rrugovës, pa të cilin siç tha nuk do të kishte UÇK. Ai e shfrytëzoi pjesëmarrjen edhe për t'i përcjell një mesazh kryeministrit Kurti, duke i kërkuar të forcoj urat e lidhjeve me të tjerët për të mos e humbur paqen, sakaj që ish kryeministri italian Massimo D'Alema u bëri thirrje liderëve në Ballkan të mos bien në kurthin e nacionalizmit. Pjesëmarrje në konferencën ndërkombëtare Rrugova dhe Perëndimi, e cila u mbajt në Prishtinë me rastin e 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës, kryeministri shqiptar Edi Rama e shfrytëzoi për të nderuar figurën e Ibrahim Rrugovës, por edhe për t'i përcjell një mesazh kryeministrit Albin Kurti, me të cilin nuk pati një takim, duke evokuar trashëgiminë e Rrugovës, pa të cilin siç tha nuk do të kishte UÇK. Rama e vuri theksin tek nevoja e forcimit të urave me aleatët, në mënyrë që të fitohet paqja e plot. Kosova është gur i fort në vend të vet, theksoi ai, por duke shtuar se duhet të zer vend mes të gjithë gurve të bashkësisë ndërkombëtare. Mënyra e mirë për të nderuar trashëgiminë e tij është zotimi për të forcuar urat e domosdoshme që na lidhin me të tjerët, duke i besuar pasionit të arsyes dhe jo arsyes pasionit, në mënyrë që të fitojmë paqen e plot dhe të mos humbasim edhe paqen që kemi. Në konferencën ndër të 25 vjetorit të çlirimit ishte edhe Massimo D'Alema, kryeministri italian në kohën kur NATO ndërhyri në Kosovë me qëllim daljen e dhunës nga forcat serbe. Në fjalën e tij, D'Alema tha se liderët në Ballkan duhet të kenë frymën e Rrugovës dhe të qëndrojnë larg kurtheve të nacionalizmit. Kemi menduar për Ibrahim Rrugovën si personi i cili më së miri mund të paraqet garancin për të ardhmen e Kosovës, por shkak se kishte qenë luftëtar pa kompromisës e gjithashtu edhe njeri dialogut dhe bashkë ekzistencës kulturore dhe fetore, një figure vetme në një tokë cila ishte në vështirësi të këtyre dhunave, një profet i jo dhunës që e ka fituar titullin Gandhi i Evropës, zotin ambasador. Edhe ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier nderoi lart figurën e Rrugovës, që siç tha kishte qenë frymëzim dhe mentor për të, sakaq kryetari i lidhjes demokratike Lumir Abdixhiku theksoi se mësimet politike të Rrugovës
ishin po aq të nevojshme tani sa në vitet 90. U bë busulla e orientimit politik. Ish kryeministri britanik Tony Blair përjetoi emocione të mëdha në kthimin e tij të parë në Kosovë, që nga çlirimi i saj me ndërhyrjen e forcave aleate të NATO-s 25 vite më parë. Në takimin me presidenten Vjosa Osmani, ai tha se Kosova është një nga trashëgimitë më të suksesshme të Perëndimit, ndërsa kryetaria e shtetit e quajti atë një hero. Ish kryeministri britanik Tony Blair, dukshëm i emocionuar, e nisi vizitën e tij në Kosovë me takimin kok më kok me presidentin Vjosa Osmani. Në përfundim të bisedës, kryetaria e shtetit, duke e falendëruar Blair për rolin e tij në çlirimin e Kosovës, deklaroi se ish kryeministri mbetet hero, ndërsa Kosova është një nga trashëgimitë e tij më të suksesshme. Në vitin 99, roli juaj si kryeministër britanik gjatë ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë ishte vendimtar, ndaj sikur se atëherë që ishit hero i popullit të Kosovës, si dhe hero i lirisë e i demokracisë, edhe sot jeni hero i paqes për vendimin e drejtë të asaj kohe dhe gjithë përkrahjen që ja keni dhënë Kosovës gjatë këtyre 25 viteve. Në prill të vitit 99 ju e keni cilësuar intervenimin në Kosovë si një kauzë të drejtë. E till ishte siç u dëshmua atëherë e siç dëshmohet edhe sot, sepse në pyetje ishte vetë ekzistenca e një populli. E po ashtu në pyetje ishte edhe kursi që do të merrte historia moderne e njerëzimit. Me forcat aleate të NATO-s ju na shkëputuat nga shfarosja e cila synohej nga regjimi gjenocidal i Miloševićit. Ndërsa ish kryeministri Tony Blair deklaroi se vion të jetë i bindur se ndërhyrja e NATO-s ishte veprim i duhur në atë kohë. I did believe it was the right thing to do at the time. Atëherë ishte i bindur se ishte gjëja e duhur për të bërë dhe vazhdoi të jemi bindur. Gjithashtu tani jam i bindur se duhet të rrim krah njerëzve të Kosovës në mënyrë që ardhmja e Kosovës të jetë në linjë me meritat e njerëzve të saj. Këtu po ndodhin shumë gjëra pozitive që janë mësim për tërë botën, jo vetëm për popullin e Kosovës. Pres me padurim që ta arrim ditën kur Kosova si komb i pavarur dhe sovran të marrë vendin e merituar në familjen e kombeve. I look forward to the day when Kosovo as a sovereign and independent nation is properly anchored within the family of Europe. Pas takimit me presidentin Osmani, Blair u prit edhe nga kryeparlamentari Glauk Konjufca, si dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Gjatë qëndrimit në Prishtinë, kryeministri britanik Tony Blair mbajti një fjalë rasti në parlamentin e Kosovës, duke thënë se nuk është penduar për ndihmën e 25 viteve më parë, por edhe për nevojën që Kosova të zërë vendin e saj të merituar ndër shtetet europiane me antarësimin në BE. Ish kryeministri britanik Tony Blair, përmes një adresimi në kuvendin e Kosovës, deklaroi se nuk është penduar asnjëherë për ndihmën që i ka dhënë Kosovës. Duke nderuar të rënët për liri, Blair tha se 25 vite më parë, ditët e tij si kryeministër ishin të mbushura me angazhim politik e diplomatik, si dhe me negociata të tensionuara. None of us would have prevailed. Askush nga ne nuk do të kishte triumfuar pa vendosmërinë dhe trimërinë tuaj. Të popullit të Kosovës, lufta juaj simbolizonte vullnetin tuaj për një të ardhme tjetër. Ajo e ardhme teksa flasim është ende duke u formuar dhe luftuar për të, për një kombë të fortë, të pavarur dhe sovran të Kosovës, që Kosova të zërë vendin e saj të merituar në zemrën e Evropës, në antarësimin e plot në Bashkimin Evropian. It is for a strong. Blair nënvizoi se e di që Kosova ende përballet me sfida, por si vend duhet të ndërtoj të ardhmen që meriton populli. We ended a nightmare then. Ne i dham fund një makthi atëherë, por ne mund të ndërtojmë një ëndër tani. Kjo është ajo që detyrohemi atyre që kujtojmë sot. Kjo është ajo që do të dëshironin. Kjo do të ishte dhurata më e madhe për ata që bën detyrën e tyre atëherë, që ne të ndjekim shembullin e tyre dhe ta bëjmë detyrën ton tani. Për popullin, për të ardhmen e tyre dhe për këtë kohë të bukur të Kosovës. That we follow their example. Kryeparlamentari Glauk Konjufca u shpreh se Blair ka një kontribut të jashtëzakonshëm për Kosovën kur vendi po kalonte ditët e saj më të vështira. Fal kontributit të tij, të presidentit Bill Clinton, e të përfaqësuesve të NATO-s, generalit Clark, e shumë figurave të rëndësishme që përfaqësonin shtetet e botës demokratike gjatë viteve 1998 e 1999, ata
falë vendosmërisë të tyre dhe luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës e ndalën gjenocidin e Serbisë në Kosovë. Blair vizitoi Prishtinën me rastin e 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës. Në kuadër të qëndrimit të tij në Kosovë, Tony Blair u nderua edhe me çelësin e qytetit dhe u shpall qytetar nderi i Prishtinës për shkak të kontributit të tij në çlirimin e Kosovës. Tony Blair u nderua me çelësin e qytetit dhe u shpall qytetar nderi i Prishtinës nga kryetari Përparim Rama dhe asambleja komunale që u mblodh në një seancë të veçantë për nder të ish-kryeministrit britanik. Kjo për nder të kontributit që Blair ka dhënë për çlirimin e Kosovës 25 vite më parë në krye të qeverisë britanike. Ti falenderojm edhe një herë publikisht për gjithë atë që ka bërë edhe për popullin kosovar këtu, për shqiptar në Kosovë, mirë po edhe për popullin shqiptar në Britani. Sepse Britania na e ka dhënë mundësi që ne të njemi të barabarta atje, që ne të edukohemi, që ne të shkollohemi, të krijojmë vetbesim, që të bëhemi pjesë e shtetit britanik, e një herë që të kemi mundësi të mëdha të ndihmojmë tash edhe shtetin tonë këtu në Kosovë. Blair tha se vendet që 25 vite më parë i qëndruan në krah Kosovës vijojnë të mbështesin edhe sot për të ndërtuar një të ardhme të ndritur. I think it's important that those of us mendoj se është e rëndësishme që ne që ishim në krah të Kosovës me kënaqëri në ato ditët e errëta të para 25 vitesh. Është më rëndësi që ne qëndrojmë me ju. Në prag të diçka jo shumë optimiste në këtë kapitull të ri të historisë së vendit. Dhe dua të theksoj se për mua dhe institutin tim për punën që bëjmë tani, do t'ju ndihmojmë në çfarëdo mënyrë të mundshme. Sepse sa më të suksesshëm që të jeni ju, do të jetë aq më mirë për popullin këtu. Tash jeni edhe qytetarë nderi i kryeqytetit, mundemi me thirrje dhe Prishtinali. Në 25 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s dhe çlirimit të Kosovës, kryeministri Albin Kurti ka qenë pjesë e konferencës shkencore, ku ishin të pranishëm ish-presidentët Fatmir Sejdiu i Kosovës dhe Alfred Mojsiu nga Shqipëria, si edhe kryetaret e Akademisë së Shkencave të Kosovës dhe Shqipërisë. Albin Kurti tha se është e nevojshme të ketë botime akademike për të gjithë ata që kanë ndodhur në luftën e fundit. Kurti përmendi faktin se mijëra persona u shpërngulën nga Kosova për të kërkuar strehim gjatë luftës. Në 25 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s dhe çlirimit të Kosovës, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka qenë pjesë e konferencës shkencore të titulluar Një çerek shekulli shtet ndërtim, sfida dhe arritje, qasje multidisiplinare. Në konferencë ishin të pranishëm ish presidentët Fatmir Sejdiu i Kosovës dhe Alfred Mojsiu nga Shqipëria, si dhe kryetarët e Akademisë së Shkencave të Kosovës dhe të Shqipërisë. Albin Kurti ka thënë se është e nevojshme të ketë botime akademike për të gjithë ato që kanë ndodhur në luftën e fundit, kur ti përmendi faktin se mijëra persona u shpërngulën nga Kosova për të kërkuar strehim. Sikur sot, një çerek shekulli më parë, me 10 qershor 1999, NATO i dha fund fushatës së bombardimeve mbi Jugosllavi pas 78 ditësh bombardimeve. Në New York, Këshilli i Sigurimit i Organizatës së Kombeve të Bashkuara emiratoi rezolutën 1244, me të cilën autorizonte vendosjen e një force ushtarake dhe civile në Kosovë. Ish-presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu theksoi se për vjetorët si ky që festojmë sot ofrojnë një mundësi për të reflektuar për proceset dhe vendimet që i dhanë formë shtetit tonë. 25 vjet më parë, pikërisht me 12 qershorit të 99-shit, Kosova doli nga rënojat e konfliktit dhe shtypjes, duke hapur një fase të re, duke dalur në dritën e lirisë dhe të respektit për dinitetin e njeriut të saj, të qytetarit të saj. Ish presidenti i Shqipërisë, Alfred Mojsiu, me këtë rast ka uruar që Kosova të ketë ditë edhe më të bardha në të ardhmen. U bën 25 vite, kur bota përparimtare e njohën e përrit e padrejtësit e regjimit sërë të Milosevićit, dhe gëndosën të jetë dhe fundë kësaj nëse të turshme, e dha rrugë ndërhyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë. Kryetari i Akademisë së Shkencave të Kosovës, Mehmet Kraja, tha se askush nuk e konteston se lufta për Kosovën bëri një ndryshim thelbësor
në mënyrën e konceptimit të lirisë së popujve, demokracisë dhe vendimarrjes. Parime këto që sipas tij për shumë kohë u shkelën në rënd në vendimarrje historike, veçmas në konferencat e paqes. Unë nuk besoj në koincidenca, as profeci, besoj në vullnetin e njerëzit, në mendjen dhe në pasionin e tij. Por këtë bindje ma luhat një fakt të çuditshëm. Shërimi i Kosovës ndodhi në ditën e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Akademiku Skënder Gjinushi, kryetari i Akademisë së Shkencave në Shqipëri, këtë përvjetor e cilësoi një prej ngjarjeve më të mëdha në historinë e shqiptarëve. Kjo konferencë i kushtohet një prej ngjarjeve më të mëdha dhe më përcaktuese në historinë e shqiptarëve, hyrja e forcave të NATO-s në Kosovë 25 vjet më parë si forca çlirimtare. Ngjarje e cila çon në pavarësinë e Kosovës duke mbyllur kështu ciklin 100 vjeçar të fitimit të pavarësisë së shqiptarëve në Shqipëri dhe në Kosovë. Ish generali amerikan dhe njeriu kyç në luftën e Kosovës Wesley Clark ka theksuar se midis Kosovës dhe Serbisë nuk mund të ketë stabilitet, për aq kohë sa Moska nuk të rriqet nga ambicet e saj imperialiste në rajon. Në një intervistë për Radion Europa e Lirë, 25 vite pas përfundimit të sulmeve të NATO-s kundër bazave ushtarake serbe në vitin 1999, Clark tha se Serbia është si një magnet që tërheq ambicet imperialiste ruse në Europë. Serbia duhet ta kuptojë se ardhmja e saj është me Perëndimin. Kur serbët ta kuptojnë këtë, nuk do të ketë probleme me Kosovën, thot Wesley Clark, po ashtu Clark nënvizoi faktin se dhuna mund të kthehet në Ballkan. Mendoj se ka rrezik për dhunë. Vite më parë kemi parë përpjekje për një grusht të shtetit në Malin e Zi. Tani kemi parë incidente të rënda në kufi me Serbisë dhe Kosovës, në të cilin presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka mohuar se ka marrë pjesë, por dikush në Serbi ka marrë pjesë sepse lëvizja e forcave ushtarake ka qenë organizuar dhe urdhëruar. Kështu që kur shihni se si funksionojnë gjërat në këtë pjesë të botës, e kuptoni se ka një dorë të fshehur pas pjesës më të madhe të kësaj, dhe ajo dorë vjen nga Moska, përfundoi Clark. Festa e çlirimit në Kosovë zgjat më shumë këtë vit teksa shënohet një përvjetor i rëndësishëm. Aktivitete ka pasur edhe gjatë pasdites, ndërsa pritet të vazhdojnë edhe gjatë ditëve në vazhdim, ku padyshim 12 qershori do të jetë dita më e rëndësishme. Por teksa në Kosovë zbarkuan sot personalitete si Bler apo Dalema. Vëmendja mediatike ishte kryesisht e kryeministri shqiptar Edi Rama, për shkak edhe të asaj që po perceptohet si ftoje në raportet me homologun Kurti. Për të ushqyer edhe më shumë dyshimet, ka shërbyer edhe fakti se dy liderët nuk kanë zhvilluar një takim, e sipas informacioneve as nuk pritet të kenë një të tillë. Për të diskutuar lidhur me atë që po ndodh në Prishtinë, lidhemi me gazetarin ton atje, Tomor Avdia. Tomor, të përshëndes. E dim se ke qenë pranë komunës së Prishtinës pas dite, ku pakor pasi Toni Bler dhe kryeministri shqiptar Edi Rama është nderuar me çelësin e qytetit, apo jo? A ka pasur ndonjë deklaratë nga kryeministri, ndoshta edhe lidhur me takimin e munguar me homologun Kurti? Po, kryeministri Edi Rama sot pas dite, pak orë më parë, ka pasi takim aty në afërsi shumë pranë të zyrës e kryeministit Albin Kurti, ku është ndërruar me qelësin e qytetit dhe në ceremoni ku është pritur dhe është ndërruar pra me ndërimet e larta. Gjithashtu pas gjatë ti takimi, kryeministri Rama ka përmendur dhe ka diskutuar dhe temat të rëndësishme, duke përfshirë këtu dhe ajo çfarë është top tema ditës, mos takimi ti me homologun e ti, zotin Kurti. Rama ka theksuar faktin se edhe sa i përket është bërë një pyetje të lidhur me a ekzistojnë vllajët këtu në Prishtinë, por Rama ka pasur një përgjigje ku ka saktuar që vllai im është në Tiranë dhe ne vllai vllaj të tillë nuk ekziston tani më, duket që kjo është e kacaruar dhe më shumë raportet mes tyre, por gjithsesi le të ndjekim materialin e vazhdim. Vllain e vogël e kam në Tiranë, është drejtori i klubit Partizani. Olsi Rama, se më bët pytjen me shpresën që do më fusin Kurt, po jam su me këto Kurtët shumë. Nuk është qështje persona, është qështje qasje, është qështje endarjes interesit kombëtar nga interesat partijake dhe nga interesat e brëndshme politike. Sepse unë besoj që kur Shqipëria dhe Kosova dalin jashtë kufive në përmjet të zgjedhjeve të tyre, ato janë një.
në kuptimin që Shqipëria është shteti i shqiptarëve, Kosova është shteti i shqiptarëve të Kosovës, dhe i pakicave që mos na thonë që po bëjmë një provokacia, edhe brenda pastaj gjërat mund diskutohen, por interesi kombëtar është ai që përcakton politikën e jashtme dhe është ai mbi cilin pastaj përcaktohet edhe mënyra se si të tjerët na shohin. Dhe në këtë aspekt Ibrahim Rugova është njeriu që që krijoi për Kosovën pasurinë më të madhe natyrore, që janë aleatët dhe miqtë e Kosovës. Dhe po ashtu dha një shëmbull të jashtëzakonshëm me ekipin e unitetit. Të morë për t'ju rikthyer aktiviteteve në Kosovë me rastin e 25 vjetorit të çlirimit, çfarë parashikohet në program gjatë ditëve në vazhdim? Nesër është para parë një ceremoni ku trupat e KFOJ dhe misioni KFOJ të në vendosën në Prishtinë do të ketë një ekspozit ku të ekspozohen të gjitha detajet e ndërhyrjes në Kosovë para 25 viteve, pra detajet se nga operacioni, ndërhyrja, vendosja trupave, ndarja e këtyre këti misioni në bazë të 6 zona ku në të vendosë trupat e misionit e NATO-s. Pa ashtu është para parë që gjatë mbremis të ketë edhe një koncert e filarmonisë e Kosovës, kurse ceremonitë qendrore janë me 12 qershor ku do të ketë aktivitete shumëta nga mëngjesi kur do të ketë parada e ushtrisë së Kosovës, pastaj do të ketë aktivitete tjera që kanë të bëjnë edhe me ceremonitë tjera shtetërore, ku është dhe darka zyrtare shtruar nga krejtë shtetit, ku siç duket në këtë drekë ose në këtë darkë, mfalni, do të mungojë edhe kryeministri Rama, pasi e duket që nuk do të marrin pjesë në bazë aty informacionit që ka siguruar dy CNN. Po, në fakt, Tomor, do të pyesja pikërisht lidhur me këtë, a ka pasur ndonjë konfirmim? Dim që ka pasur një deklaratë nga zyra e kryeministrit Kurti apo jo? Po, pa tjetër, kryeministri Kurti ka shpërndarë me mes zëdhënësit e ti për parim kryeziu një deklarat ku ka theksua që kryeministri Rama është i mirë se ardhën dhe që ta aktivitet që zhvillohen me 12 qershor, a e ka theksua se eftojmë zëdhën Rama të jetë dhe në aktivitet e sot me të cilat janë zhvilluar pak minuta më herët në qytetin lidhën e Prizrenit, ku është festuar 126 vjetori lidhës shqiptarat e Prizrenit, por gjithsesi duket që kjo ftesë ose kërkesë që ka bërë zëdhënësi për zëdhën kryeziu nuk ka marrë përgjigje nga zyra kryeministri Rama, ku siç duket, Rama pas një aktiviteti që ka zhvilluar sot pasdite, duket që ai mund të jetë drejtuar drejt Tiranës. Të falenderoj Tomor për të gjitha informacionet që na solle sot. Shtetet e Bashkuara nuk pajtohen me deklaratën e miratuar më 8 qershor nga Serbia dhe Republika Srpska, e ku Kosova cilësohet si pjesë e patjetërsueshme e Serbisë. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Jeffrey Hovenier, tha gjatë konferencës ndërkombëtare me rastin e 25 vjetorit të çlirimit se ky nuk është kurrësi qëndrimi i Shteteve të Bashkuara, që e ka njohur me kohë Kosovën si shteti pavarur. Nuk kam pasur rastin që të lexoj të gjitha raportet e takimit të djeshëm pan-serb, po mendoj se ka pasur aty shprehje që Kosova është pjesë integrale e Serbisë. E di që ky është pikpamja e tyre, por kjo nuk është pikpamja e jon, e Shteteve Bashkuara të Amerikës e as partnerëve të Quintit. E kuptoj se historini, kuptoj traumat, i kuptoj shqetësimet, por qysh në 2008 në Shtetet e Bashkuara të Kosovës dhe do të kisha pasur qejf që presidenti Rogova të ishte gjallë, sepse SHVA-ja e ka pranuar Kosovën si shtet demokratik të pavarur, sovran, dhe kjo është edhe premisa të cilën duhet të përmbahem dhe të mbështesim. Faleminderit shumë. Ambasadori rus në Beograd konfirmon se bota serbe është e ngjashme me mendimet e presidentit Putin për të konfirmuar lidhjet, por edhe folur për armë dhe siguri. Zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin takoi Sergej Shojgu në Moskë, si Serbia ashtu edhe Rusia po përmendin vazhdimisht Kosovën, madje edhe me kërcënime. Serbia dhe Rusia po bëjnë gjithnjë më shumë bashk, ndërsa në gojë dhe në mendje po mbajnë vazhdimisht Kosovën. Madje për ambasadorin e Putinit në Beograd, Aleksandar Boçan Karçenko, e ashtu quajtura botë serbe e krijuar të shtunën, është e njëjtë me fjalimet dhe qëndrimet e shefit të Kremlinit.
Me rastin e një feste kombëtare ai theksoi se për Rusin, por edhe për Serbin, është e rëndësishme ruajtja e suverenitetit, duke i referuar kështu pretendimeve ndaj territorit të Kosovës së pavarur. Një ide kjo e pranuar nga i gjithë aparati shtetëror serb, që ishte i pranishëm në eventin e mbajtur në shtëpinë ruse në Beograd. Për ta përforcuar lidhjen mes dy vendeve, ka menduar zëvendës kryeministri Aleksandar Vulin, që shkoi në Moskë për të takuar sekretarin e Këshillit të Sigurimit të Federatës, Sergei Shoigu, dhe zyrtar të tjerë. Qëllimi i njoftuar është thellimi i bashkëpunimit në fushën e sigurisë me fokus të veçantë tek armët dhe ushtria. Vlen të kthehet në vëmendje kërcënimi i fundit i presidentit rus Vladimir Putin, që tha se mund të dërgojë armë me rreze të gjatë në çdo vend të botës për të goditur vendet që dërgojnë armë në Ukrainë. Duke qëndruar tek kërcënimet, ato të zyrtarëve serb kundër Kosovës nuk kanë dalur. Petar Petković, drejtori i ashtu quajturës Zyrë për Kosovën në qeverinë serbe, thotë se lufta diplomatike e presidentit Vučić kundër Kosovës do të jetë me intensitet të lartë. Ai rreshton pretendimet e pabaza si nga vendimet e kryeministrit Albin Kurti. Paqja është në rrezik. Durimi i popullit serb në këto zona është e vetmja pengesë kundër ëndrave të tyre për të nxitur konflikte të reja, nënvizon mes tjerash Petković. Kemi mbërritur në fund të ditarit të Kosovës për ditën e sotme, ritakohemi sërish nesër bashkë natën e mirë.